Okej, okay. Mes Tajnës dhe Melindës cilin kishe zgjedhur Egzon? Po mendoj si këngëtar, jo ndryshe. Po gjithmonë Mikeshën. E Tajnën, po. Melinda tash mos u prek. Edhe ti je shumë e mirë, këndon shumë mirë, po. Jo, po, Mikeshën time e kisha zgjedhur, pa marr parasysh. Po mos me pas Mikeshën, të cilën kishe zgjedhur? E, për aty, prap Tajnën. Prap Tajnën? Po. E, por nishtë kjo.